Politika shqiptare ka kujtuar sot edhe 65 vjetorin e lindjes të heroit të Kosovës Adem Jashari. Kreu i shtetit Ilir Meta ka postuar në rrjetet sociale se Jashari është legjendari me flamur dhe se do të mbetet përjetësisht në memorien e kombit shqiptar. Ndërsa Kryeministri Rama në mesazhin e tij krahason vdekjen e Adem Jasharit me legjendën e Gjergje Lezalis, shefi i qeverisë shkruan se në fund të shekullit 20, një popull i mohuar në të drejtën e tij për liri nga një diktaturë urrëties etnike dhe imposht dhe i poshtëruar prej harresës së gjatë të botës demokratike ngriti krye kundër urrëties dhe harresës dhe triumfoi kundër të gjitha paragjykimeve dhe parashikimeve. Edhe kryetari i Kuvendit Ruçi përcolloi sot një mesazh me rastin e 65 vjetorit të lindjes së Jasharit. Ruçi kujton betejën heroike të Jasharëve që humbën 55 pjesëtar dhe të mbijetuarën e vetme, besartën, duke kujtuar se nuk është e vetme dhe se me të është Kosova e Shqipëria dhe të gjithë njerëzit që aspirojnë për lirinë, drejtsinë dhe të vërtetën.